tre llojet e klientve të cilët ti përballesh në biznesin tënd. Klienti i parë, klienti i lirë. Ej, shiko, Rodri, thash këtë çmimi. Ej, shiko, a mund të marr më të lirën? Cili është produkti jot më i lirë? Cili është ai produkti i cili unë e marr më lirë nga të gjithë tjerët? Ky është ai klienti i cili është i bazuar mbi çmimin tënd. Dhe është mbi atë që ai vlerëson tek ty, çmimin e ulët. Sa ke klientë të tillë? Si janë këta klientë? Përgjithsisht, nisur nga eksperienca, këta lloj klientësh janë klientët më të pakënaqur. Këto janë njerëzit të cilët merren me cingrima të vogla dhe asnjëherë nuk kënaqen me produktin tënd apo me shërbimin tënd. Janë klientët në rrethin e klientëve janë më të pakënaqur, më të bezdisur dhe ata që harxhojnë më shumë kohë. Klienti numër 2. Cili është klienti numër 2? Klienti numër 2 është ai lloj klienti i cili është i sofistikuar, është i vështirë, është i studiuar. Çfarë bën ky klienti? Ky klienti përpara se të vitë ty studion konkurrencën tënde, studion andej, studion këmi, studion çdo gjë tënde dhe pastaj vjen tek ty. Mund pëlqen, është klienti i dytë që mund pëlqen sepse ky më vën në lëvizje dhe më vën në garë. Madje ky më ndihmon shumë sepse më bën atë market researchin. Edhe ma jep gati, e thot, shiko, ky ka bën këtë më mirë se ty, ky bën këtë më keq se ty, edhe ky më ndihmon shumë të përmirësohem edhe ky është klient shumë i mirë i imi. Por cili është grupi i tretë i klientëve? Klient high ticket. Klientët high ticket janë klientët më të mirë apo klientët VIP. Klientët janë më të mirë të cilët ti ke qef të punosh. Punon me komoditet, punon me rehati. Ata janë kryesisht të udhëhequr nga emocioni dhe nga prestigji. Duan gjëra prestigjioze, duan gjëra fuqishme, të duke të madhe gjëja. Janë klientët të cilë nuk e kanë problem budgetin dhe ti me atë budget që ata kanë ti mund të bësh mrekullira, mund të bësh gjëra shumë herë më të mëdha, shumë herë më të dukshme, shumë herë më të mirë. Janë klientët të cilët ti mund t'i përdorë shumë mirë për testimonials, për referencë. Janë të hapur, janë të sinqert, janë të lumtur, janë shumë të kënaqur me shërbimin tënd, e vlerësojnë shumë kohën tënde, e vlerësojnë shumë shërbimin tënd. Dhe të respektojnë ty si kompani apo si individ. Këta lloj klientësh ke qef ti kesh dhe unë e sugjeroj shpesh edhe them, arsye pse biznesi krijohet është pikërisht për këta lloj klientësh. Që neve në disa literaturë do ta gjeni si klienti ideal. Apo klienti avatar, ka lloj-lloj përkufizimesh, por unë tek programi im e quaj klient high ticket dhe ky klient është ai për cilën biznesi im është krijuar. Unë jam krijuar për të shërbyer këtyre lloj klientëve. Dhe këta janë më të lumturit, më të kënaqurit dhe kuptojnë shumë mirë atë që ti bën për ta. E ndjejnë dhe e vlerësojnë shumë mirë rezultatin çdo gjë të shërbimeve të tua. Ma më ndiçka që biznesi është menaxhimi i jetës. Menaxhimi i biznesit është menaxhimi i jetës. Në jeta shumë e shkurtër, nuk e kot merresh me gjithë klientët e botës. 8 miliard banorë, 98.5 apo shkojmë tani, trisht merresh edhe ti thuash, shiko, në biznes ka disa rregulla. Fakti që ti ke lekë paguash nuk do të thotë se ti mund të blesh produktin tim apo shërbimin tim. Pse? Sepse neve kemi disa kushte. Neve duam të prodhojmë rezultate. Neve duam ca klientë të cilët të prodhojnë rezultate dhe të jenë të kënaqur me produktin ton apo me shërbimin ton. Dhe fakti që ti ke lekë të paguash nuk të kualifikon ty të shërbej. Pse? Sepse ti mbase nuk e kupton atë gjë që po paguan. Pusho klientët e tu nga puna. Është se çike vështirë, është shumë dramatike, pusho klientët nga puna. Shikoj, në shumë biznese që unë bëj konsulencën e biznesit edhe analizojmë madje kam bërë një produkt të ri që thot analiza e shëndetit të biznesit. Thelbi kryesor është cilit model biznesit ti i shërben. Edhe ki parasysh që nuk mund t'i shërbesh dot disa lloje klientëve. Dhe klient high ticket, edhe klient low ticket, edhe low ticket, edhe low ticket fare. Pse sepse biznesi ka disa si thosh nuk e kohë. Këta që janë klientët e lirë, thotë marrin më shumë kohën, të marrin më shumë energjin, të vjedhin, të grin, të djegin energjin dhe nuk të lënë kohë që ti të fokusohesh me këtë tjetrin, me për klientin high ticket edhe të fokusohesh për të krijuar gjëra të reja, gjëra të bukura, gjëra të mëdha. Kështu që në momentin që ti do pushosh klientët nga puna, atëherë ti do kesh kohë për gjë të tjera,
klienta e tikit. Më bëjnë pyetje shpesh, më thonë, hej, Eri, si ti gjejmë këto klientët e tikit? Po, ndiq videon më vonë, të ardhshme, dhe unë do të sqaroj tre mënyra se si ti mund gjesh klientët e tikit. Për momentin, nëse kjo të pëlqeu, kliko më poshtë, jepi një subscribe nëse të pëlqejnë këto klientët e biznesit dhe notification on, që në momentin që unë uploadoj një video, ky program do jetë martën dhe të enten, çdo ditë orën 7. Dhe në uploadojnë ti t'jesh i pari që t'a dëgjosh. Për më tepër, shkarko dhe e-bookun tim që kam për ty, pasi mund të të ndihmoj, është falas, është free, edhe mund të të ndihmoj për biznesin tënd. Të presë.